Ministria e Shëndetësisë ka pranuar për herë të parë se pacientët në spitale përballen me mungesë të shërbimit dhe të analizave laboratorike pas datës 20 të çdo muaji për shkak të arritjes së një tavani buxhetor nga koncesionari. Atëherë, Evi Sala ka pranuar se mungesa e analizave ndodh çdo muaj pas datës 20. Si ka mundësi që ky problem ka vazhduar prej disa vitesh pa një zgjidhje konkrete tashmë? Po. Jo, më morën telefon e mu desh të mbyllja. Po. Atëherë ju e prisni besoj atë pjesë. Pa merak fare në montazh, po. Nuk është sekret që në spitalet e Shqipërisë ka krizë barnash. Mjafton të shikoni vuajtjet e njerëzve për ditë në onkologjik, që ka vështirësi në aksesin për analiza, dhe këtë e ka pranuar vetë ministrja, dhe përderisa kjo zgjat me muaj dhe me vite, nuk kemi të bëjmë me një menaxhim krize, ose nuk kemi të bëjmë me krizë, me krizë barnash, por kemi të bëjmë me një tolerim të kësaj krize, pikërisht nga ata që e kanë për detyrë që ta menaxhojnë, ta amvisojnë sistemin shëndetësor në Shqipëri. Do thoni. Koncesionari njofton spitalet kur arrihet 70% i tavanit buxhetor. Pse pacientët nuk kanë qasje të barabartë në shërbim gjatë pjesës tjetër të muajit? Shërbimi shëndetësor nuk mund të jetë me data, sidomos shërbimi i urgjencës. Nuk mund të jetë me data. Do të thonë, sëmundja nuk ka një orar të caktuar ose një vend të caktuar. Ajo ndodh në situata të papritura dhe të heqësh të drejtën e ekzaminimeve njerëzve në nevojë është, si thua, nuk është shërbim mjekësor, nuk është shërbim shëndetësor. Është e kundërta, është e heqja e të drejtës për të kuruar, për të mjekuar, dhe në qoftë se ju drejtohemi, referohemi shërbimet urgjencës, do të thotë që për shumë situata të cilat është në rrezik jeta dhe shëndeti, zgjidhja tjetë e vështirë, zgjidhja tjetë në dëm të pacientëve që po e kalojnë atë situatë. Shërbimi publik shëndetësor mbështetet në disa shtylla të rëndësishme. Njëra nga këto shtylla është aksesi ndaj shërbimit, dhe aksesi duhet të jetë pa pengesa fizike, juridike, financiare e të tjera. Do të thotë që pacientët duhet ta marrin shërbimin sa më afër vendbanimit të tyre. Do të thotë që një pacient i smur duhet ta marrë njësoj shërbimin si në Librazh, si në Durrës, si në Tiranë, dhe pavarësisht nëse ka ose nuk ka para. Shtylla tjetër e rëndësishme e shërbimit shëndetësor është cilësia dhe standardi. Cilësia arrihet me ekzaminime, nuk arrihet me mendjen e mjekut, nuk arrihet me të prekurit me dorë apo me një stetoskop. Duhen patjetër ekzaminimet imazherike dhe laboratorike. Unë po ju marr shembull fare të thjeshtë. Infarkti i miokardit, që është një sëmundje vdekjepruese, që merr më shumë se 33% të vdekjeve në botë, 33% e vdekjeve në botë ndodhin pikërisht nga infarkti i miokardit. Ekzaminohet jo vetëm thjesht nga pyetja e doktorit, por nga ekzaminimet. Dhe një nga ekzaminimet bazë janë ato që quhen enzimat kardiake, troponina dhe CKMB-ja. Dhe në qoftë se këto nuk ekzaminohen me analiza, atëherë përqindja e gabimit rritet, dhe në këtë rast rritet edhe përqindja e trajtimit korrekt,
do thonë, më fal, ulet përqindja e trajtimit korrekt dhe rritet si thuash shansi që fatkesisht ky pacient të marrë drejtim tjetër, për fat keq. Kështu që është shumë e rëndësishme, janë shumë të rëndësishme ekzaminimet laboratorike, nuk është se janë një luks. Ekzaminimet laboratorike janë të rëndësishme për një mjekësi të standardizuar me cilësi. Jetojmë në shekullin e 21. Dhe nëse, po marr, unë nuk punoj në sistemin publik, nuk punoj në spitalet shtetërore, por nëse do të punoja në shtet, për çfarë do të rria? Për çfarë do të rria kur unë pacientëve të mi nuk ju bëj dot ekzaminimet për ta kuptuar nëse ky po vuan nga një infarkt i miokardit, nëse ky po vuan nga një pankreatit, apo vuan nga një gjendje tjetër shëndetësore kërcënuese për jetën. Pa ekzaminime nuk arrihet kjo. Është e pamundur. Sipas kontratës, analizat urgjente drejtohen falas kur arrihet 100% shi i tavanit buxhetor, përse nuk ka një mekanizëm për të mbuluar edhe analizat që nuk janë urgjente? Atëherë, nëse analizat urgjente trajtohen falas, e them me siguri që pa ekzaminime laboratorike nuk ka shërbim mjekësor cilësor dhe të standardizuar. Shërbimi koncesionar kushton 13 miliard lek. Si mund të justifikohet kjo kosto nëse shërbimi ndërpritet çdo muaj dhe pacientët mbeten pa analiza? Për mua, për opinionin tim personal, dhënia me koncesion e shërbimeve jetike, sepse shëndeti është i pari, është një lajthitje. Pasi shërbimi shëndetësor hyn tek komponentët e sigurisë kombëtare dhe nuk mund të jepet me koncesion, nuk mund të ketë shëndetësi, nuk mund të ketë shërbim shëndetësor, shërbim mjekësor me racione. Njerëzit e kanë të drejtën e tyre të ligjshme që të marrin shërbimin shëndetësor, thash, do të thonë pas një lloj pengese, qoftë fizike, qoftë financiare, qoftë juridike e tjera. Dhe kjo është e shprehur në kushtetut. Para se të fillojnë koncesionet të cilat unë i quaj famkeqe, pasi kanë shkatëruar në themel shërbimin shëndetësor. Analizat kryeshin në spitalet e shtetit, nga laboratorët e shtetit, dhe nuk ka patur të tilla probleme. Dhe është e sigurt që kushtonin shumë më pak. Dhe në vend që spitalet e shtetit, spitalet publike, të mirë menaxhohen, të modernizohen me më shumë pajisje, sepse me aq para ishin bërë jo 10, po ishin bërë 100 laboratore moderne në spitalet e Shqipërisë, jepen me koncesion që sipas meje dhe sipas miqve të mi, kanë vetëm një qëllim, që të çojnë një dorë të mirë parash miqve të pushtetit, sepse nuk ka si shpjegohet ndryshe. Që shërbimet jetike, siç janë shërbimi mjekësor, të jepet me racione, të jepet me koncesione. Personalisht nuk jam dakord me të, dhe e them këtë si një mjek që kam punuar mbi 30 vite në sistemin shëndetësor publik, e them dhe si një taksa pagues, si një kontribues i skemës së sigurimeve shëndetësore, pasi paguaj çdo muaj goxha para në këtë skemë. A ka përgjegjësi ligjore për koncesionarin ose spitalet kur pacientët mbeten pa shërbim për ditë të tëra? Problemi në Shqipëri nuk është se nuk ka para. Problemi është keq menaxhimi i këtyre parave. Dhe një nga shtyllat e shëndetit publik është transparenca dhe përgjegjësia. Ne nuk kemi mësuar prej vitesh të shohim transparencë dhe as përgjegjësi.
nuk kam dëgjuar kurrë në jetën time, do të thënë jo vetëm të socialistëve, por prej mbi 35 vjetësh që unë punoj në këtë sistem, një drejtor, një ministër, një kryeministër që thotë po, është përgjegjësia jonë, është gabimi jonë, ne do ta ndreqim, ne do ta ndryshojmë. Absolutisht. Dhe përderisa nuk ka përgjegjësi, do të thonë pacienti ka mbet, më falni për shprehjen, si një mall pa zot. Dhe kjo është e tmerrshme. Dhe unë nuk besoj se do ketë zgjidhje derisa në pushtet të vinë një kast njerëzish që e duan Shqipërinë, e duan popullin e Shqipërisë dhe të mendojnë me dhimbësuri për pacientin, të ketë transparencë në veprimet e tyre dhe të mbajnë përgjegjësi për dështimet. Problemi është se Shqipëria nuk ka përgjegjësi për dështimet. Dhe kjo është ajo që njerëzit e kanë humbur shpresën dhe mendojnë të ikin, sepse ne në bisedat tona shpesh themi që të kesh shëndetin, ose shëndeti është. Por, nëse nëpër spitalet periferike nuk ka specialist, nëse nëpër fshatra mungojnë tashmë edhe infermierët, normal që njerëzit do ikin prej andej. Dhe e njëjta gjë ndodh edhe me Tiranën, ku megjithse ka spitale, ka spitale moderne private, po jo të gjithë njerëzit kanë mundësi që të përballojnë çmimet aty. Ndërkohë që në spitalin e shtetit përballen me mungesa. Rasti onkologjiku të Shtuluritës dhe duhej doemos që të kishte shkundur gjithë njerëzit, por tash jemi këtu ku jemi sepse ka gjëra që shkojnë dhe mes nesh si njerëz, si popull. Çfarë masash konkrete pritet të merren brenda këtij viti për të shmangur ndërprerjen e shërbimit çdo 10 ditës në fund të muajit? Atëherë, këtë duhet ta thotë ministrja, e cila tani ose do ta rregulloj situatën, ose do të paguaj faturën e asaj që verifikoj se mbreti është lakuriq. Uroj mos ndodh kjo e dyta, që ministrja të paguaj për të vërtetën që tha. Uroj që ajo të ketë të jepet mundësia që të korrigjoj situatën, si korrigjohet. Duke thënë më ose që është më e mira, duke lejuar laboratorët e spitaleve që të bëjnë analizat për pacientët e smur, për pacientët në nevojë, për pacientët e shtruar. Mirë, që ka gjë e mirë, është gjë e mirë që rastet urgjente që kanë zgjidhur, por kemi rastet e shtruar në spital. Domethënë, për pacientin do merret një vendim që ky të dalë në shtëpi, të trajtohet në shtëpi ambulatorisht për periudhën tjetër të mbetur të sëmundjes, apo të qëndrojë shtruar në spital. Dhe duhet presim 10 ditë, duhet presim muajin prill ose muajin maj që të vendosim për ta nxjerrë nga spitali ose për ta mbajtur, sepse analizat janë si thua, ato fakte që vërtetojnë gjendjen e pacientit, jo vetëm gjendja e përgjithshme, por edhe analizat laboratorike. A ka ndonjë alternativë kombëtare për koncesionin aktual që mund të sigurojnë shërbimin e analizave pa ndërprerje? Tash, e vetmja mundësi është ose janë dy mundësi, ose të japin më shumë para koncesionarit, do të thonë të pangopurit, ose të fillojnë të vënë në punë laboratoret e spitaleve. Madje ti modernizojnë, të blejnë aparaturat të reja, në mënyrë që shërbimi për pacientët të mos ndalet. A është bërë kjo në marrëveshje të heshtur me spitalet private që pacientët të shkojnë nga halli tek këto të fundit që në 10 ditëshin e fundit të muajit kur s'kan akses? Nuk besoj, nuk mund ta them këtë gjë. Nuk mund ta them sepse nuk mund të flas pa fakte. Unë flas
për gjëra që kanë dalë në dritë të diellit. Do ministria tha hapur që pas datës 20 nuk bëhen analiza në spitale. Rasti onkologjikut që mungojnë barnat prej vitesh, prapë është një rast që është uluritës dhe duket ashiqare, domethënë është bërë super mediatik. Dhe këto që ndodhin pas kuinteve nuk mund t'i them se s'jam dëshmitari tyre, s'kam prova.